Vëllezër shqiptarë, të prekim urtësinë, të zëmë udhën e mbarë, të ngjallim Shqipërinë. Shqipëria ka qenë edhe po do të jetë, por sot në ditët tënë të metë të mos ketë. E ka nderuar Zoti gjithnjë Shqipërinë. Ish fort mirë që moti do bëhet edhe taninë. Sa ishte trimëria në atë kohë të vjetrë, kish emër Shqipëria sa s'kish ndonjë vend tjetër. Sa burra kordhëtarë ka nxjerrë Shqipëria, më pastaj e më parë që i shkruan historia. Ajo ish kokë e zjarrtë dhe kish mundime tepër, po sot tëndë dhe kartë na duhet, nuk tjetër. O burra shqiptarë, të marrim dituritë, se s'është kohë e parë, tani lipset dritë, të shkruajmë gjuhën tënë, kombin ta ndritojmë. Gjithë ç'është e ç'ka qenë, ngadalëz ta mësojmë. Pa shihni ç'gjuhë e mirë, sa shije ka e hije, ç'e bukur dhe e dlirë, si gjuhë perëndie. Shumë e bardhë kjo ditë për gjithë shqiptarët. Do na sjelli një dritë që s'e kishin të parët. Kjo dritë do na bjerë të gjitha mirësitë dhe të gjithë do t'i ngrerë dëmet e marrëzitë. Si lum kush zë të mbjellë, lum Kush vë këtë pemë, se kjo ka për të pjellë, s'mbulohet me rremë.